jedni šok ko sova gaming TV, un je u šuki, će šuki, je šuki, he. Sotki nam e bo një video, di shka bra qartë, në gëta 5 sot jo vetë, se së më ka bo gëtaja, më ka bo, së më ka bo mi në gjithu di shka rockstar, ka pas komiteri jem, ka pas problem, së ma njiv ke drivera, ta di shka pat rockstarit. Ok, no problem. Shtu në dire s'ka pos video, hane pos dit ka dojnë Loja dhe Forest. E tash i ledzova pa komentet. Po lyp një me bo garaja tur, jahten edhe shkapat, edhe banesan. Kjo është banesa par. E dini këto. Dit ketë ku mi bo banesa detalisht që kanë mena. Sot përshkojnë atë e garaja dhe par. Enter. Këto i kina bonat shtunën. Une, Gafi, Ermali, para se mangër Ermali banë. Bruda, Liridoni, edhe Meci, edhe Kani, gjashti. Po, s'mu ka ingjizu mu. E sot, ku vi bo në vete, hane e ndreqa, vetëm t'ju ka uzoj pak qëto kjeret, ma qata, këto e dini, këto e kum ble, ku kum pas pare kësi, jo t'hakume. E kina dhe këto t'aj merë, e kina këtë tenizi që në kuqe s'arit, ku ndosh me bo kuqe zi, po e s'arit a shumë bukur për rinë. E kina këtë Pegasus, a që gajme këj, opa. Turizmo, zemë tonë në kina ble, kini po videon, kur kina bo për YouTube-ës paret, këtu Orisi, Pegasus Orisi, përshka këti kjeri të kongër e mali banë, se e ka qitë mocin e, kur i ka dojnë, si Mercedes e kongër, po kjo kjeri James Bondit, Mamba, Blindi, Karim Kuruma, edhe kjo motor 600.000 lek. Shkojmë me teni 10 të garaj da dytë. Kina të tele 10, shumë shpet kejtë e registrime këtyve kjera kini më po shuki. Kami më po Kani, Kani e kom qëtë dëshirë muzikore. Kreti kina banesat kejtë, vetë mërmali se di, se bruda e vlenë që to ditë gëtajen, së për i bërë ndishka, edhe a e kitë ka 5 banese e kina, që unë e këtu e midi, edhe këtu e ka edhe meci edhe një, edhe mërmali këtu e bje, e vlenë, ose që aty ose që, kushim u konë, edhe gafi e ka që aty, bruda e vlenë. Ok, këthejmë të loja, bondi, kush me qiti 1.000 lek, kush o kjo kanë të strajt për hit, në shto në youtuber, në shok dhe me, në subscriber, shëndetje për ato, pak facecamin që të du të mërët, me nejtë, opa, qofa, prom, që se qita facecamin dhe të loja dhe forest, qofa në kompost bëhu në kështu të kina lutë prom din 4 të avojt. Përshkoj ato i ofër ka shpia, po, i kumësu ka ato i rrugë përmenë që në këto, po, ma mirë ta qas vetë pojtin. Ti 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 ti. Shoqinin shumë të forte kom vlatë shokë. Ta pakoj që tu. Ma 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 mi shoha se shtim mene shoha se shtim. Ti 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 ti. Qëri këta bosa ti. Hime këto aty me. Tu s'kom shumë kjera, këto i kom vetëm 2. Dy se i kom vle unë e këta ato kjera, pës mu kam bo save. Që shtash? Ku pos pak problem, ose loja ka pos problem, ose rjet i lojes C. Lyksi Old Timera, Black Fine, edhe kjo është Castle. Kjo është James Bondi që e ka, James Bondi më që mjo kjo rrim. Edhe qaj e dini ato e ku, ato kjera të vjetre pak i kum hek, po shkojnë apet me tenis dhe që po shetitim në më qytet. Shka, shka më ka met, po më do këtë ku, po s'ka dhe, na falni. Ta është përshkojnë atë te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 t
këtu po shkojnë te kjo shtëpia. S'ka aty te shtëpia po bllokë të cel, vetëm shtëpia është aty vetëm kur bën ana i neje. Që aty këtë youtubera, që ata jaran aty mi i thiri. Brum. Hade knema, hade. Ar më le ko dhej me 31 din bana, dhej me 30 din. Titit. Kur vjen naj, qua qartë një kina me boj. Pa dhe qkojmë dhej taj veni. Edhe ne, ne serio. Kjo hanën. Kjo dhe të martën kjo video. Opa, ta parkoj që aty. Se kjo kurse prej kjo për atje. Ve, ina. Tha të kjo garantë do nësaj di. Këtu ku mi bledo kjera ju që i doni. Që? Nja dhe të kjera këtu i kom thata. Da shtë adhune e një 100% për edhe ju që e doni. Që ty
i bojmë i nrejqim ket full full full, po në jam level 50, nashta smuj ket full, opa, ku e kom kjerim. Smuj ket full full, po shka muj me nrejq muj. Tash po shkojmë të garosh dhe treta dhe, jo, kjo e treta, shkojnë atë e katërta dhe e pesta. Bërnë edhe kështu të më shku. Më thë qonë atje lartë. Shtunë e të kofrin klinit i ka shpijin. Këto e në kitë banesa luksoze këtu, ku shka miliona, miliarda, që tu i blinë. Opa, pa, qofa, qofa po mëllem që 2 ditë. Pit prantës më ka rogë promoja në kjerë. Prrrr! Tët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 
Edhe shok, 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 ka dole, ka dole, ka dole, ka dole. Shkoja njerë të kjo port, mas e të kjo net, thejmë. Hajde njerë që të pojmë. Edhe këtu i kom dy apartmane luksoze. Si në atë apartmane me kalzu, po ajtë që pojmë një, opa, njëna. Që tu i kom pak që të kjerat, mund jemi po low riders. Krejt njën që tu, krejt që to kanë mundrejt shok. Përshamë me bojna një epizod këta 2, epizodi 2 këta 2, epizodi 3 këta 2, epizodi 4 këta 2. Edhe 2 kjera që dalë me shtë këtë update-in e rikë që e ka lajmru, se dita është sa sigurt. Edhe këtu 2 vinë, 10 lowridersa, mreqen full full full. Më dalim, dhe i kom të eshet luksoze pak, me dorza. Përshamë mos më bu gishtat dhe matë. Dhe edhe përhita këtë shpi shpi shpi, ku e kom shpi, ku kjo me shpi, së opa. Në shtë ase prej kërkushat kjerin. Që e përhina, ka qpimi u kalzu pak. Si u kalzu, po katë këtë e manena, ka qkojmë ka jahta, u kalzoj. Që se e të përhin ka qpi për ato kështu të filmi po ma qenë. 2045. Rëllum? Kur vinë musafirt, në e bakshish në vinë ja. Që këtu shakina, normal kuzhina, këtu ku hojna buk, lo manez, filma ku këqyri. Po besaj kina bote armali morat. Funny moment dhe ka qita i video. Këtë nda të poshtë dikun po drumi jo. Dhe veke bedroom që dhe loma fjetës që tuk loma fjetës garderoba banjo që marë banjo luksoze që e ka ala këtu do pa shkot nështë këtu është ajo për hajsta tuk e më shtri këtu me menu për psikiatri, edhe këto loma për hajsta, normal punë ku i bëjmë. Pa i paska po drumin e malë, dykat në rëto koka. A, lajen, ha, lullet. Kjo fotografia sot e din sa pare ka kushtu. E zi të da parkon, e dil, opa. Dulla, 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 edhe më dil. Eh, si se ku preken ta. Qele dire, fik. Kryja që shpom shi dhe të këti, që e kërë kom të e. Dhe e këtë shpijin e kina kry, banesën e dini. U kalëzë edhe këtë shpijin nërë. Pop, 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 pop. Ta pagoj që. Mirë. Se edhe une kurës këmi në këtë shpijin. Këmi po më doket po se kina, se kini po atë video se u korruptu që u shtash ma herë atë filim. Qyri shok, shka kini me po këtu e. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 10, e! Krejt! Dhe këto, ik badje. Krejt këto... Skar mu po sport, po njyra njyra, me cilë njyra sot po mbilit me që të dalim. Kejt këto kini mi po shumë shpejt me tabela shuki për masa. Shuki, Shuki, Kosova Gaming TV. Opa. Shka e kom pink, blue, orange, shako red. Krej që tu Shuki ka me shkujt. Ka një, ka një bo që deshir muzikore. Pita shok kjo që shko. Krej që Shuki ka rruhon, i bar. Ta këshyru shpijen, 10-10-a, 10-10-a. Këndoshtë në 20 mi bo, po qenë minimet i ko. Këto e kom për qefi, ja. E boj një kuqezi, e boj kitë komplet. 2044 2044. Pesan që fëse do një më mqu, që një adresën e dini. Apet njët, që a i stil kërka. Balkon, po balkon, a mune me dollë balkon mëre?
Jasno, musisz mi dać balkon, trzeba kiedyś. O, balesan, a bazeny nie pasnane na se bales. Te poszta pet nie na to, dera dole spod. Czy to, po czy tu mójki się te poszt foto ja. Pet, czemu, dżuma, wlej, dżuma fiedę, czy już tu bedruma. Kao, kurs lej tu. Ok, a komu ne balesan tebe? Poszt, szkoja pet, a szakor, na sen ma mir babukur. Niet, skodet. Du shpie kom ofer, si këtum që kom prizren, që kjo shpie jem edhe kjo ma poshta vete jem, ja? Edhe në loj kom du shpie ofer, për të është që shme dal për këtujt. Opa. O, që ma këne në shakom? O, se kum dit mër? Në është edhe taj shpie ka pos? O. Skadar, pak u blokova. Dil, dil, dil. Gafi ka shumë kjera, të laj ka ble shumë kjera. Në dhune të pak bleb ato tjera që i kumble që shtash që në rrujt. Kumble bajk i kjera, tash e kina këtu vetëm telefonin e qelim. Se në anën tjetër ka më konë mapa. Opa, kontakt, këta e lojtar që i pëllujnë. I kumble të Pegasusi. Ko, Pegasus. Kum ble atë limuzinën me gumer për mi. Kum ble 4-5 elo balona luksoze. Doom, Stance, Spider, Prison Boost, Luxury, Swift. Që kjo edhe super. Qëto 3 atë jenë përmdo këtë se di. Shosh. Pshin ja, po shosh. Back, back, back. Po shkojna njerë të jahtën. Po shkojna ku e kom jahtën, qëto e pas na jahtën. Ju kalzoj pak jahtën shok, 5 km, diçka që me shku ma shpejt. Se di ave prej këtë pjesë, ka me shku shpejt shkojna se e kena tenis eqin. Prit në helikopter, mos mi me marrë. Kontakt. Ofer në është të në një ma qëtë. Ej, Pegasus, për të paguj zemër. O, kum ble edhe një anije të vogël që ka zohë, pit që shtu t'ju ka zohë shakum ble. Internet, travel transport, qëtu, qëtu, lowriders i kum ble qëtu, vajt, e, që, qëto e kum ble, qëto e kum ble një jokht e kam, qëto e kum ble, qëto e kum ble, edhe qëto e kum ble, qëto të vogëla si kum ble, edhe këto kum dosh me ble, po e ble në një dit tjetër bashk, dhe me ke pot, 2, 3, 4, 5, edhe që ato këmdo këtë këmble, 6, si hë se di, në ashtë e këmble edhe to se di, e, legendary, qëto kjerët, shumë shpit vinë kjerët 3, edhe qëto e këmble, po se di ku ma garrujt, shes këmble, edhe këto e këmble, këj po përqen do me ble, këtë në tonë në në kam, e që të du me bo pak sport, si meci që ka, që ka bo alba, ka një që ka bo, e, këtu shë akum le, që të e kum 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 le. Këtu du të mu kon level 100 për mi ble, 170, këto së mu ka dasht, po e ble, që kom pare, që të e kum le, po e ble, që të e kum le, që të e kum le, që të e kum le, që të e kum le. Pa dit, mas te kure kina nalë gjirimit, ta shale asha kina me të këtu. Eh, që akum ble për këtujt, këto e kum ble, këto e kum ble, këto e kum ble, këto e kum ble. Okej, okej, edhe jahtën, se di shka pasën, modifikim. Pa i ku modifikumër. U shkojnë atje, ta shashojnë. Edhe këtu mos të harrojmë. O, kuruma koka për njerim, pi 500.000 vë 200.000, kush ta me blenë e ta blenë. Edhe shka ku mle pi këtu i këto kjera, s'ku mle kësi mat vjetra. Bicikta t'i kom, e t'i një për para kur kum pas. Jahtën aty o. Ata shmë shkojnë atje. Që edhe 4 km shkojnë shpet e shpet. Po bëjna pak mua betë që e kena me bo. Tenis eqë. Qështash, ato Love Riders i bëjnë a sport.
I poi na sport ce poate am. Ha, i poi na sport doi episoade să pun bloc otru unii pax pe ce tu pun va. Ce i prime pe sunt gazon pro maia. Ia o tac poca shumë asi. Shumë o kos lag. Ta ti thon. Ta thiri kapetani na e kom aty. E kom një gjallë shumë bukur kapetani. Ja lan fortë kumbo. Shkojna po bëjnë atje parti. Capitani, ce vor capitani? Să văd ce cum e gabim eu. Ca 2 km așa. Ei, vă fleaica. Personal. Oh. Ti-a lupit din elicopter. Tași mă ceau la tine elicopterii. Șeși. Так, ми телефон, еликоптерин кој блееше ки ја туј дзел. Се ди са помеш конфа па се ја, ми са ола ките гом дреќ чуш дуот. По, мира. Че ли ми ја ма смеш кон низат ва па се ја? Се ја компрек, вуме ја компрек, а тој шадо плей компрек, шкац компрек. Теш кој една кога... Приват, нарх не една пошко една. Че по иле, ако што мале, се кој те дизе, че здир му приши. Tirinin, tirinin, tirin, tirin. Opa, dișca cu cuci. Au! Așcaș City. Au! Oh, ce ați ușaș? A dat ceat elicopter. Tenin 10, ce-a voi titit? Haide, hup, gitu tenel. Automat acut, icuși. I ka unë, që edhe anim ku ma galon edhe këto kur du. Qështë e kom qitë flamurën dhe Gjermani se dojt i kena në Gjermani, dojt nga kanë dhëmë parët. Mo, që u marë më shpejt. Ta parkoj këta anije aty. Dil, miu! Që ku më dhe kënuj, ha ha. Atu një zupo, e që kaj ma një. Le ma kjeri nga ty se prej kërpush. Ka të shvete shvete edhe a një shok 7 minuta. Po bëdo një aty videot ma të gota mi bo. Skullin të a një të mija, pse? Ketë gold i go këto vijat e sarita. Që aty kom edhe ato helikopterat, po së dypsi s'pëj qëtë. Që që ato 2-at? Që ato 3-at që kaj patavle? Shuki family! Shuki kërë e ka një sen edhe ju krejt e kini, ha? Ju lutna! Unë e juve që mdoj, se ju ko... Shok ju ko mushtar, pjarana, hm! Shpirta, zemra që shlot meci! Shuki family, krejt ju me mu bashk! Kërë kina një sound vogël? Unë... Nishë, kështu të mullave tëmë. Ullëm, qilë bojnë, avrrrrrr. Kina milionat. Hmm. Quve, balki pushu. Shkojmë, ne të këqyrim një shakot, dhe sas kina hi mena. Normal, anijet, si anijet, majat, titanika, qëtrajta. Që ty mena me hitë kapetani, po këte e na i kina këto për helikopter, po së dy pëse s'koka helikopteri aty. Ashtë ne i ka morë na i kush. Që edhe që aty vjen një helikopter, dy helikoptera. Shumë që e përkëcem, po pretojna me shku ka rruga. Uja më ka der. Fali shok se goja më ka der. Edhe nashtë tak njena qëllët në esen, shka po di. Radionin për me ngu muzik. Po së më thuj që i tankohen uni muzika. Se copyrightat në qkoqin. Audio. Vjesh suni. Qështë dash helikopterin, qështë ardha knena, që e këto i kom këtë radonit, qështë si shdojnë anije që i go. Që njëra të por s'ko ku gjosë në hina, shkojnë këtu të kapetanin të vizitojnë pak, ti thojmë që ama pak anije në afer qytetit që. Dare, atë jetë e deti. Ku je, kapetani, si je? A je, a e farë burja jo? Bobat? A, këj go ka boba ati djallit.
Prit koga kaj ni sta pa smi kume ču, jok ne nas podu. Ka ču tjeti di ka tjeći tu. Ela, ofara kompanije sad. Pushkum. Opa. Iso. Hee, shok. Ču shkaj kom jahta ne. Kaj, mi falim dru kani, ce kani na ala 4 miliona. E ju po najepni lajka, shera, subscribe-a. Këtë janë atë gëzu. Ardhëm të ven. Pip, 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 pip. Qysh tash, një garaj dhe kina që prazme dhe të kera ju që farë pëtoni. Një asine e kina që prazme. Ato lowrider si bojna 6... Sa jenë? 8 kera 3 episoda. Që helikopteri që shërë, të dhe atje një vjenë. Pritë cëmë kërë dhe i maj shtrejti, nështë ta i maj shtrejti atje e kënë thirë. Skoder, që këtu i kina mollat, kur i një pidej mongër, molla për herë parë. Edhe unë s'ku mi sefte po i. Këtu nëllë që a kina. Këtu nëllë të kina... Një hodnik dvogël. Që shërthuva di koridor. Këtu i kina pet... Televizor me këshu këtu me shoqnin. Këtu e kina këtë femën ma të bukur. Kjo femën e qarës shok të misok. Ose në i pije. E du në një pa e pije që aty shpet e shpet. Shala ta së më tërbulo grafika. Mirë. Qarën e që përshjet helikopteri. Qarën e shijet se s'koka aty. Shka kemi ala këtu. Aha, qaj koridori edhe. Kjo dhoma ku këshyrën filma. Shkojmë të poshtë ta këshyrën shakon. Këtena s'ka sen. E, këtena. Apet koridori një dhome fjetës, me zollën mërëna, edhe një banjët vogër. Në në shako, opa, këtu pas në tishka në tokë, a, këto stiki bomba, haha. Mirë laptopin, këtu me flajtë, në shako shkojmë për Amerikë nëna edhe flajnë aty. Kur nisëm në Amerikë, shako këtu alë. E, këtu e kina një për plana me bo. Që mi më thënë, po jo ma kjo koka për manikir. Në prej thojta me gjizua, shka vëdi shka. Skoder të dhe kjo dhoma bukur. Të shojmë këtu kur hi ma kone sen. Edhe një dhomë fjetës. Edhe shako. Që përshjet deti sa bukur. Se këm shua ato shpecit. Mi fto flutra që shpobon. Po edhe pak e kry. Që edhe 3 minuta e kry. Edhe 2. Kënera shako. Apet koridori me 2 fotele. Një drit. Po me dhe një orë, një ditë kina me shku orë, mi blek krejt, mi mush full. Ose sot shkojnë e i blena kejtë orët. Loth, shjelt, edhe një banjë. Këto e bojnë e dhomë tame, që kjo dhoma jam e bohët. Këtu flenë meci edhe gafi, këtu thë, këtu së, që e dhomë është e njëtë, po me dy dhurë koka. Këtu flenë meci edhe gafi, që këtu flenë rëmali edhe... Edhe kani. Ermali, kani, kani s'flen. Kani në kina kapetan, në kur flen. Këtu flen Ermali edhe Bruda. Liridoni, Brudu në doj për javoj. Se Ermali e ko doj edhe unë për javoj doj. Kani është pilot. Pilot, të si kapetani anijes. Po shkoj me ble armë shok edhe po e ndërprej video. Shkoj me kina. Në është të njëzit që alja që aty. Jo, të është të njëzit që zotit din kuo. Se e këmë lona tane në nene. Këtë koldo, ha? Së di pëse s'ka dole ajo... Aji... Helikopteri ma i shtrajt. Nështë ta tane në nene, së di. Se për i marri këta... Në cerevesh ka jem. Skoka. Që edhe dikush e kërë, nështë ajo... Ja këta gafit. Shkoj me këta, në qytet t'i blej armë t'fër një zona krejt mirë. E sa shkojmë atje shok, në është se prej videon, po kom qatë krejt që ka bojt e me mos me prej, krejt ju me po. Jo për shamo, që akum kohë me hek. Jo për nesen, po ma bukur, edhe ma gotë për der video. Që kjo Luna Park, ku ka një armë shpet. Ose e lojmë në episodin tjetër, të i blet teshat luksoze dhe armë. A bon, që shtu të me po? A bon.
Hajt, në episodin tjetër ty vlet krejt teshat e GTA 5-shit. Edhe... Armt, krejt, shajkom qelta, edhe shajkom qelta normal teshat krejt. Shtu po dalu me mirë, shtum dhe qysh. Qështu që shok, fajn dhe që nga këni këshur 25 minuta. Mosarën me bo like, mosarën me bo share, mosarën me bo subscribe. Shemi në video në rollës. Shumë shpejt vinë ato bashkëpunim me Geriz Mod, Forest, GTA 5, me shoqnin, me klubin shajkum bo, shajkum lel. Edhe shemi në video në rollës. Shumë shpejt ti në të bo 26 minuta. Po taman me intro bo, në puq e kini.